A i ke pasur edhe ti ndjesin sikur se truri jot nuk pushon kur. Edhe pse gjithçka shkon mirë në jetë, ti ke ndonjë alarm në vete. Ndjehesh i rrezikuar dhe i kërcënuar. Por çka është interesante është se kjo nuk ka të bëjë me ndonjë rrezik real. Por ti je duke përjetuar diçka e cila quhet ankth. Dhe në këtë video do të mundohem ta sqaroj se çka është dhe si ne mundemi ta menaxhojmë, t'i japim më pak pushtet. Në psikologji dhe mjekësi mendohet se ankthi është një mekanizëm mbrojtës i sistemit nervor. Kjo do me thonë se sistemi nervor mundohet që ne vazhdimisht të na mbrojë nga rreziqet. Një pjesë e trurit e cila quhet amigdal është si një alarm. Aktivizohet kur mendon se ne jemi të rrezikuar. Edhe atë rrit rrahjet e zemrës, frymëmarrjen dhe përgatit trupin ton për lufto ose ik. Por, ku është problemi? Problemi është se ky mekanizëm aktivizohet disa herë edhe kur nuk jemi në rrezik. Sepse truri jon nuk mund të bëjë dallimin mes një rreziku real dhe një mendimi i frikshëm. Kjo ndodh me një arsye se truri jon negativitetin e përpunon më shpejt se sa qetësinë. Kur ne vazhdimisht bëjmë pyetje, mos jemi të rrezikuar, çfarë nëse dështoj, çfarë nëse humb, çfarë nëse më ndodh kjo e ajo. Kjo përsëritet në trurin ton dhe truri jon mendon se është reale dhe ndodh tani dhe aktivizohen mekanizmat mbrojtës siç i përmenda. Faktorë tjerë të cilët ndikojnë këtë janë stresi i vazhdueshëm, gjumi i pakët, pra mungesa e gjumi, si dhe mbi ngarkesa me informata, ku në ditë të sotit nëpërmjet rrjeteve sociale ne marrim informata në çdo sekond dhe në çdo kohë. Tani vjen pyetja si ne të mundohemi ta menaxhojmë këtë ndjesi ose këtë gjendje. Kur ju mendoni se jeni ose keni ankth ose do të paraqitet ankthi, mundoheni që të merrni frymë më ngadalë, ta rregulloni frymëmarrjen. Mundoheni që ta përqendroni veten ose të fokusoheni në një pikë tjetër që mos ta mendoni rrezikun. Si dhe gjithashtu, mundoheni të jeni më aktiv gjatë ditës, sepse kjo ndihmon uljen e hormonit të stresit. Dhe një fakt tjetër shumë interesant është kur flet me dikë tjetër për emocionet tënde, kjo shumë i ndihmon trurit për të qetësuar, pra amigdalës. Dhe ju e dini shumë mirë se kur flet me dikë për problemet që ke ose emocionet, ndjehesh si i çliruar. Ankthi nuk na bën neve të jemi më dobët ose më pak të fortë, por është një gjendje e cila mund të ndryshojë me kohë. Nëse kjo video të ka ndihmuar sado pak për ta kuptuar ankthin, mundoju të ua shpërndash të tjerëve, sepse ka disa persona të cilët vuajnë nga ankthi dhe mundohen që të shlirohen nga kjo gjendje dhe ti mund të bëhesh shkak ose ne mund të bëhemi shkak të ndihmojmë dikujt. Faleminderit për vëmendjen.